Tjetë të curri vjetë. Ditë e madhe, ditë e zotit, po ditë e premte, po ditë e shenjtë, ditë e madhe. Ata të fetë katolike mos më sot mish, po më ngarë bukë gjallë. Musliman me shku sot në xhami. Ku tjetër pa tjetër me forcën e vjetër nga Zvicra. Djalë i ri po pak i vajtër. Mes fushor, ta për shtëpi 4 orë. Po ti gjun frangat në dorë. Tu nga Zvicra, e të fala Zvicrës, nga Curri me zemër. Zvicra, I love you Zvicra. Tschüss. Ka ardhur pikër, ka ardhur Curri, ardhur pa Curri. Do të kena surpriza sot për tokë. Për Nata Pashkës nesër është për festën e Pashkëve kena vë zbrit të Curri me zemër. Qërë. 4 kila vetëm për 3 euro. 3 euro ka 4 kila dhe plastika falas. Se vjen 75 kila me kile. Ose me arkë vjen 3 euro. Mandarina, do me thonë mandarinës, mandarinës, o currës, o papaganos. 11 kila vetëm për 3 euro dhe plastika, po që me shpër mandarina, 3 euro, 3 euro ose 3 fronga. Ku tjetër, pa tjetër, te curri vjet. 3 euro ftoni gajbica, mandarina, 3 euro gajbja, sallata, mallata me këmbët të gjata. Është e bukur si Elvan e gjata. Sallatat besimit Rugova që është sallatë. Yes, vetëm për 50 cent. Për nesër nata Pashkë, bleni sallata, mallata. Qepa, 7 euro 10 kila. 10 kila kompira, vetëm 3 euro. Mreshën, meni të Zeni Komerc, mos harroni në firmën që ose të Zeni Komerc, Gjakov Prizren, ose Gjakov Xërze, Në krahun e djathtë ose në krahun e të Zeni. Ku tjetër pa tjetër, të Zeni vjetër. Edhe e, ecim përpara, dreza. Vetëm 1 euro, 9 euro gajbja, 1 euro paqeta. Veza, 2,99, vezës, oh my god, 2,99 ose 3 euro për fest. Mandarina, me kila 50 cent, ftuni. Ata që do me kila kanë 1 euro ftunin, mollën, mollë, delishesës, o papaganës, o gërbeshës, o jaranës. Në molla delishesës greke 1 euro. Mulla Hajdare. Yes, please. Oh my God. Vetëm për një euro. Mulla Hajdare. Katër tuba, një euro. Dhe lastik i falas. Kjep, rënë vaj, rënë ufull. Spanaki po, po pite kush me bo. Ata që kanë pas babën gjallë kanë hëngër pite. Se nona e bëjke, bëjke me dashuri piten, ko kish burrin gjallë. Ko se ka burri s'ka pite. Po, me spanak. Qërë, gjaka. Vetëm një euro. Sumborka. Sumborka Kolumbia. Qysh qysh spanish. Çe sumborka? Ku tjetër pa tjetër, të bosi vjetër. Të bosi vjetër. Qërë, sumborka i ki dy gjys. Të gat, dy gjys, pa gjys. Pa gjys. Kush, kush spesa lazun. Spesi djek s'ka rasët, 2,99. Bravo. Pa të gjoni sa, këm. Kastresa me ferra, pa ferra, vetëm një euro gjys kila e kastresa. Kastresa dobli barës. Pa të gjona, ftu me lesh pa lesh, granata dorës, shana frane dardha, kivi me lesh, rrush, rrush për shtatzane, pjepen, limes, ananas, spec djeks, si patate, kungullisht, bjondin edhe jeshil. Dhe pa gjona, Po tjetër, pa tjetër të curri vjetër. Urime, natën e festës për nesër, të shume, curri ju rënë me zemër, festën e Pashkëve, I love you diaspora. Tu nga curri ju presim, në Gjakovë, ku tjetër, pas tjetër, të curri vjetër. Me knish, me hoke hoke, po sot hoket më të mëdha. Qys, I love you Prishtina, I love you Shqipëria, I love you Kosova. Qys nga curri me zemër.